Mëngjesin e sotëm finalizuam fazën e 8 të mega operacionit policor të koduar qargu. Gjatë operacionit, në shërbimet e policisë u kryen 8 kontrole banesash në disa lagje të qytetit Shkodër. Si rezultat i kontrolave, u bë kapje dhe arrestimin flagrant si shtetasve. PK 52 vjeç dhe djali i tij shtetas i GK 20 vjeç, si dhe u proceduar në gjendje të lirë për shkak të moshës, djali tjetër GK 16 vjeç, banuas në lagjin Gorile Shkodër. Gjatë kontrollit në banesën e këtyre shtetasve, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 3 mina me telekomandë, të lidhura me telefon, 8 copë kallëp tritoli C4 me peshë totale 1 kg e 600 gram, kapsolët detonatore të lidhura me tela të gatshme për përdorim, një armë gjau shotgun me 2 gjerdan me 50 fishek, një radio si ato të policisë, një aparat blokus valësh, 3 aparate telefonit celular, si dhe një armë sportive. Operacioni ka vijuar me kontrolin e banesës shtetasit CM, ku gjatë kontrolit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri automatik Kalashnikov, 5 këra me fishek dhe një sasi tjetër fishekësh Kalashnikovi, gjësej 280 copë fishek. Një armë zjarri pistolet tip TT me këra me 7 fishek, 20 copë fishek luftarak të kalibrit 7.9 mm, si ato që përdoren për pushk sniper, 5 copë këra pistolete të kalibrit 9 mm, me fishek në të, një armë gjahu, një radio si ato të policisë dhe 2 telefonet celular. Shtetasit CM, për shkak të moshës madhe, dëndigjet penalisht në gjendet lirë, ndërsa është shpallur në kërkim djali i ti, shtetasi IM, 45 vjeç, pasi në momentin e kontrolit nuk është gjendur në banesë. Gjësë gjatë kontrolit të ushtruar në banesë në kuadrë të fazës 8 të këti mega operacioni u sekuestruan, 2 armë zjarri, 3 mina me telekomandë, 1 kg e 600 gram lënd eksploziv C4, 2 armë gjahu, 1 sportive, 1 blokus valësh, 2 radio policie, fishek luftarak lojt ndryshme si dhe 5 telefonet celular. Armët e sekuestruara do të dërgohen në Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminim më tepër pasi dyshohet se janë përdorur në ngjarje kriminale të ndodhur më parë në qytetin e Shkodrës.